Pa të thonë një herë, punojsha në Londër, kamarier, edhe erdhi një amerikan. Edhe pitina e pa ta marrë edhe stilin. Edhe po na tha, më fal, tha, kush na shërben neve këtu? Thash unë, tha psenin e parë, më dha diçka në dorë. Edhe unë e këshyra trat 50 funta. Që. Tip to start with. Ato, edhe shtina në xhep, edhe ram, amerikan, u sheke i madh, ato një farë sako këto, ram, i pa kompleksum, por ose të ke shumë. Unë isha me kallzu që mos se s'ki nevojë se pizza, pasta është, veç birë, mushe, mushe, ato, edhe po e bëj, thash, unë i du, thash, amerikan. Tha, pse? Thash, është gjithçka, thash, është e madhe, megalomane, thash, ajo, banesat e maja, kerret e maja, Parkingi shtëpia, i madh. parkingit, ja ku po thash edhe femnat e kanë mëdha, u, qy tha femnat. E, interesant, do me thonë Texasi e paska. Qa ashtu shumë i madh. Do me thonë vijat e parkingit janë gjithçka është e madh, gota ujit edhe kështu se ne pin se të na kaq gota, dhe gjithçka, frigideri ai me ujë që është e kaq, ke ndryshe. Ka